Gjatë spektaklit mbrëm Big Brother u ka shfaqur një klip të Donaldit dhe Beatrixës për raportin mes tyre, derisa banorët kanë dhënë mendimin e tyre për çiftin. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Pas klipit ishte Iliria i cili e zuri ngushtë Donaldin. Do doja ta di apo ti si ndiheshe kur pregaditje klidin për Darkën me Trixën. Ka qenë pyetja nga cmuese i Lirit për Donaldin. Derisa Donaldi tha se a ishte i përcaktuar nga produksioni për AG dhe se mendon të vërtej që Trixa mund t'a pëlqente, duke qenë se bënin edhe ushtrimet e mëngjesit bashkë.